Nga ambientet e jashtme të spitalit infektiv të qendrës spitalore universitare Nën Tereza, mjeku i njohur shqiptar Arjan Harxhi ka apeluar për të gjithë shqiptarët që të kenë kujdes me qëllim parandalimin e COVID-19. Ai thot se pasojë dhe kujdesit apo mos kujdesit ton si individ do të reflektohen në të ardhme në afër, të nesërmen, apo edhe në një të ardhme të largët. Me smundit infektive është shumë rëndësishme që të dihet që çdo kush ka përgjegjësitë e veta dhe duhet të rishikojë këtë lloj pozicioni, pra përgjegjësitë që kanë institucionet, që ka shëndet publik, që ka shoqëria, por edhe individi, për sa i përket kujdesit, parandalimit, po edhe për të parë edhe se si do jetë pozicioni së cili për tyre në të ardhmen e afër dhe afatmesëm dhe afatjavë.